E sikur të mos mjaftonte stresi që qytetarët po kalojnë sot si pasojë e COVID-19, ku prej 2 muajsh e më shumë janë të izoluar në shtëpi, kanë mbyllur bizneset, kanë humbur të ardhurat dhe janë në pasiguri të plotë për të ardhmen. Pikërisht sot qeveria vendosi të shtojë stresin duke shëmbur me dhunë dhe në shkeljet të disa ligjeve godinën e teatrit kombëtar. Së pari, më lejoni të theksoj se shkelja e ligjit në këtë proces është në disa dimensione. U shkel ligjë për pushtetin vendor, sepse vendimi i prishjes të teatrit nuk ishte hyrë ende në fuqi, gjithashtu ai vendim është marrë në kundërshtim me procedurat që janë përcaktuar pikërisht për vendimarrjet online gjatë periudhës së pandemisë. Dimensioni tjetër i shkeljes ligjore është ai i tjetërsimit të një monumenti kulture, të cilësuar si të tillë nga Europa Nostra, një nga organizatat më të mëdha në botë për trashëgiminë kulturore, e cila e shpalli godinën si një nga 7 godinat që duheshin ruajtur dhe prezervuar në Evropë. E megjithatë, Qartazi, Edi Rama dhe Erjon Velia i sot nuk pyetën as pak për ligjin, as për qytetarët, as për kushtetutën, por u sollën sikur të ishin një bandë e paligjshme, e cila arrin çfarë do lloj gjëje nëpërmjet dhunës të qytetarëve. Për këtë, ata duhet të mbajnë dhe duhet të mbajnë përgjegjësi një ditë. Nga ana tjetër, kemi po ashtu dhe korrin e atyre në mënyrë primitive. Marrin betejat e qytetarëve, e bëjnë pis me fytyrat e tyre të ndotura nga korrupsioni dhe pazaret, nxitojnë të vetofrojnë trupat e tyre, të cilat sa herë ua kanë shkelur fadroma apo tanket e qeverisë. Ata që opozitën nuk e bëjnë sepse e ndjenjë si detyrë kundër padrejtësisë të korrupsionit, por e bëjnë si pazar për të përfituar edhe kur nuk janë në pushtet. Të dashur qytetarë, kam dhimbje sot për godinën e teatrit kombëtar. Ishte një godinë me vlerë që duhet të ta kishim ruajtur. Por ata që sot e cilësojnë si një godinë pa vlerë dhe me copsa tallazhi apo e ndërtuar nga fashistët si argument për ta prishur, më lejoni t'ju kujtoj se Gjermania ka shndruar në muze i shkampet e përqendrimit, të cilat janë simboli i të keqes më të madh që ka parë ndonjëherë bota, e megjithatë janë ruajtur, kështu që të mos sa harrojmë të kaluarën. Ndaj ajo godinë duhet të ruaj, që ne mos ta harrojmë se ku kemi qenë dhe si ka qenë arti shqiptar. Sot, kush ka sy e ka parë qartë në tjetër teatër, i cili për 30 vite vihet në skenë nga të njëjtët aktorë. Klasa jonë politike teatrale, ata që ditën bëjnë sikur zien dhe natën ndajnë pazarët, ditën bëjnë sikur ndahen e natën bashkohen te rezortet e tyre luksoze ku jetojnë të lumtur së bashku. Mos keni absolutisht asnjë iluzioni. Teatri sot u prish në marrëveshje të plot midis tyre. Kush nuk e shikon këtë është i verbër. Koha është tani. Është tani që të bëhemi të fuqishëm kundër gjithë kësaj klase politike. Vendi duhet shtiruar nga këta. Fuqia i duhet ridhën qytetarëve. Prandaj unë duhet ju uroj shumë forcë dhe kurajo, sepse ne doja dalim shumë shpejt këtij qëllimi.